përmandim pak çështjet me të cilat nuk u pajtuat që të merrte pëlqimin shkrimi që u publikua në webfaqen e akademisë, që juve dhe anëtar të tjerë të akademisë, siç po thoni, nuk ishit dakord me të. Thjesht nuk ka asnjë punim shkencor. Është një punim i sipërfaqshëm, një punim shumë i dobët, e në anën tjetër shumë pretencios, sepse aty ka ambicien të shpjegojë krejt historinë e Kosovës dhe shqiptarëve të tjerë prej betejës së Kosovës e Matutje. Do të thotë pikërisht pse nuk ka tekst serioz, nuk ka shkencor, askush nuk ka qenë, do të thotë nuk e ka marrë përsi për ta nënshkruaj ose ta mbështes, ai megjithatë e ka botuar në faqet të akademisë si tekst ose botim i akademisë. Edhe këtu nis problemi, do të thotë Po në përmbajtje, në substancë, juve u pajtuat me atë që ka përmbajtë dokumente? Jo, fare, hiq pikërisht për këte. Po? Ne, mendimi, qëndrimi jënë, përse nuk e nënshkruam, ishte pëse nuk ashtë tekst shkencuar. Edhe po them nane tjetër shumë ambit pretencios, se nisme një gjarje prej betejës e Kosovës e tutje. Jo serios, një tekst, po ambicje që tjetë si një platforme përgjithshme, jo vetëm me akademisë, po edhe me gjërë. Edhe kjo nuk në duke as pak asë bindëshme as serioze. Prandaj, kur u publikua edhe kur doli faktikisht si botimi i ashakut, këtë keqpërdorimi i funksionit ishte i qarë, s'kishim si të pajtohemi me një. Prandaj edhe në mbledhje para prake, para një muajt, ne kemi kërku dhe të që të qarohet përgjithësia, në fakt mos përgjithësia e kryetarit lidhur jo vetëm me botimin e këti artikullit, por edhe lidhur me disa veprime tjera brenda. Po, cilat janë ato veprime tjera, zoti Kullashi? Veprime tjera lidhen, të themi, me, unë mund t'ju them, Akademia e ka këshillin për bashkëpunim ndërkombëtar me akademitë tjera, edhe vetëm sa për një ilustrim, një shembull, ky këshill ka arrit të vejë kontakt me akademinë e Italisë, edhe është qelë rruga për bashkëpunim me akademinë e Italisë njëra. Ne kemi bashkëpunim me një numër të konsiderueshëm të akademive, jashtë në botën e jashtme. Unë për shembull e mbaj komunikimin me Akademinë e Francës, njën e nën, edhe Unionin Akademik Ndërkombëtar që përmban në vite 100 akademi. Kemi një bashkëpunim mjaftë mirë. Këtu ka qenë ndërkaq rasti për që të lidhet një konvent me një akademi të Italisë. Edhe ne kemi marrë një letër shumë çuditshme nga kryetari, në të cilën ai e